Gjendja e sigurisë në territorin e vendit është stabile, njoftoi sot ministri teknik i punëve të brendshme Pančetoshkovski. Ai u bëri thirrje të rinjëve që kanë mbushur 18 vjeç, ditën e nesërme t'i drejtohen punkteve në të gjithë vendin që të fotografohen për letër njoftime, të cilat tha ai do të shtypen brenda një kohe të arsyeshme dhe metodat të mund të realizojnë të drejtën e votës. Lidhur me dinamikën e prodhimit të dokumenteve personale, Toshkovski tha se aktualisht është duke u punuar me kapacitet plot. Lëshimi pasaportave me procedur të shpejt bëhet prej 5 deri në 7 dit, ndërsa për procedurën e regullt duan rreth 2 muaj të mos gënjejmë. Këto janë kapacitetet. Toshkovski theksoi se të gjithë ata që janë fotografuar tani për dokumente personale sipas procedurës së rregullt, të njëjtat nuk do t'i kenë të gatshme deri në ditën e zgjedhjeve.